Ta vjen kalemi, ta shohim çka ka kullandris. Po ka ka zotin, ti e budall, gjithë më herë të gjithë. Jo, valla ti je budall. Jo, vallahi ti. Vallahi ti. Po të qërë njeri nuk e din që nuk e sheh vetin më në që i meqëm. A hajde, çka keni problem? Hajde, për sa që po kur qysh Naim se... O, Shaip! Që Shaipi. Je Naim? Që kë Shaipi? A je Naim se, që do në medesin, që? Ja kanë marrë nati për nënën këtina, për gja shumë veç. A një të shka të tha? Ha. Ja ka, nënën ta shojti. Ja. Se nuk një mirë Naim kjo pak. A jo, a nuk një mirë? I ka kështit mina në luft natë. A një prosë, i flas kënenaj. Po thet nënën. A, no. Tonën, tonën. A, Po jena vllazën shumë më Naim pasha A po, a? Ku bashk, ku ko budallak ma shumë ti pushtojshin. A po? Po. Sa A di jeni? që thojnë, para budallë shtuhet. Po, di, Qe, po. kqyra. A? 13 jem. Do të largohem na Që unë veç si kqyra. kënenaj. Qe i saat jem të rrugë, pi tham, ti e budall, ky Qa po po- thot ti e budall. A ne, a keni gjetë A di që thojnë budall, brina, budalla brina s'ko. Ja, s'ko. Qe, a ko ne ko? A? Rra. Atë ku më thonë, që ko e ke njerin me shkollë, këtu, na ka të zënë që jena budall. Mas pori, Ja. për hajtë ku Bajrami, O, faleminderit edhe juve ju qoftë për hajr. Për hajr Bajrami Kësko na Bajrami. Për hajr ju qoftë. S'ka një nuhi, s'ka gjeru. A keni bo me nonën? Unë me nonën tame e kum bon. Po. Mirë. Në podrum e ka shti. A po? Ka e E ban. ky i bë kretet të dallavere, i bë ky. Ky nuk ka gjerën hiq. A jo? O, shej, që u bërën syfer, a gjera, dhe ke ja mu na dëjon, nuk më musin. Që të më mushi menën se e kum lezu në Koran të ishin budolla hin pa hesapa. Dhe dhe vërtet s'kam me dëni. Jem të rrugë për nëjmë që një urë. Unë e pi tham, ej, vuja është për para, kjo po thet pula hajvani. A një që shumë marrët vesh, cilla? Halo kërkon. Naim ti je si ma i meqëm. E, ja. E ma i shkollu. Ja. Go. Ti je ama e vjetëro pula a veza. A që më ka të narski me tho vuja. A vuja pula. A, jo tash, a të ka pyet këty? Po. Dhe? Qysh i ke thonë? Unë i kom tho pula me Unë e pi vjetër. tham vuja ne. A po, mirë e ki. Ama, edhe ti mirë e ki. Ka dalë tash me së përzi, që dhe budalla më e burë që të tash. Ja, Po, kem njoni dy, mi. kem dy dojmë më bu tre. Na erdhë me sqaru punë që për na i pështjell. Ani, qysh i Mos të marrë desh vesh tash ju? doj, kër qysh hiq. A kur qysh i Kur marrë qysh- vesh? a? Lene ashtu, pa marrë veshje. Ja, vallaj, gjashtu s'mund me lon. Ky pula ti veja. E po cilla tash? A? Ka zana Naim se ti je ma i meqëm se na, se na budoll po. Që 3000 vjet mundohen me gjetë këtë. A dhe ti se dina? Ja, E, rrësh, kem dy, u bun tre, kem tre, po hon kose. Vallaj, do kam një me ti rer, jo. Jo, kise din ti, Jo, pas na shok së dush. jo, që. Po, pasha zotit. Ti veç mos dil me i lyp, se gjon. Vallaj, thesha vetë me vetit, ta din njeri te voja kur shka menja, ma keq se me pas fëmin budall nuk ka. A ke pas Pse? dikush thot një do me bon, si ti për shembull. Po? Par me do ke hje këtu e rrite, këtu e prite, me të pas dalë që si budalle. E kush? Hajde, baba, 5 minuta punë kryn, po nona bre ne. Qa hjek Po tani? dhimet nona sa ka hjek. E ka mojt njëjt në muj bark si muj. E ka ushqye, te 4 vjet ka thith hajvani. Po? E në fund me dal budall, po më dhimet muni nonës bre pasha. Po, dhe, po, qa me bo, që dhu. Ti shkon ai ma din, grat. Mes më fryje, mes me bajte, ish me lind është problem. Ha. Si pulës, aty me t'ja shti vot, Po. Rasja 30 sopa vu nonës sa të përfuni, veç edhe me del, dal, i meqëm një dul budall, s'ka pa hargjime. E fen. Po, shyqyr që s'është ashtu. Po? Se boba jem pa vue heq edhe që një 5-16 na ka bon. Po me përshko me vue, ta kes rast në hunës. 200. Zdo vjetë, bo ka 200 copa vu, në hunës ka pasë të punë, bo me kluk, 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 zajt jashtë. Qishti budallë. Ka. I kom thonë që je budallë, po s'po besën. A jo, a? Dej në klas 8, muj me të bo B, se po më shti me fol, nuk e ka ditë emrin e vet. A unë që ashtu? Voj, Naim, ndej klasën e 7 s'kum ditë që kam emrin Shaip. Pse? A Si pse thëshin? të kallzoj? E ka pas një arsye. Pse se ka ditë? Ha. Se ja ku dy talit. Po, Kjo a? pak më i vjetër, po. Mu më thëshin, o ti hajvan, hec atje. Po. Jo pa thill. Gjo me ja thill ti, o ti magar, baba gjithë se s'unë e qëllë, ke emra se shumë. Po. Magar ky knej, magar knej, kur a shku në shkollë, erdhi kujdestari e rej, tha, ti djalë çun kom ky, fap, qysh e ki emrin, tha magar. Tha, O jo, me shajt. Qa herë ka marrë vesh që e ka emrin shajt. E tani ku me thojnë me qënë brënaj? Ja, shtirë, valla. E, për që ta e në orë të ti, edhe diçka me të vetë, bre. Lukthi se ti je doktor, mjek. E din, më ka bo marak, me bo me përbi, na e dham, na dham ish i fort. Po? A mundet mu prish lukthi, a bën Ja, mu prish, nuk prishet, hiq. Po thua? Ja, hiq nuk E kom prishet. bëj problem, bre. Ha. E, i nreqa një dy dham, keshte mjeki me shtraf, 500 euro, po kushtoj ke ma të shtrejtit dham. Po? Po s'ma kanë rresh mirë ai mjeki Lipjanit, s'po du me përmen emnin se tani i bëj antireklamë. Po. Veç vallahi, edhe një herë, unë bjen dhomi, paksa familjen, cila kamerë po shkon? Që kjo? E ki 7, 8. Ti doktor, po të kallzoj, edhe herë unë bjen, marova marë çdo ditë ngrëk, ngrëk, ngrëk. E çka po bën me dhomë? Tash të kallzoj, unë bjen dhomi edhe herë. Pa kallzu kush je, nuk e lon dhe kanë me t'ik myshteria. Dhomi mirë, 400 euro kom pagu na em. E një herë 500, 400, diçka me 450. Ha. Pi ma shtrejtë, mi ka po. bo ma lirë pak se 500 ishin. Po. Trak me lepak, ma kanë gjitë me shtraf. Ha. Nga ka ka buk, krë pe ha. Kur pe preke me gu, son, veç shtrafi. Shkova, ku e ke lo dhomin, thash, vallahi, e kum përbi. Tha i kujdes, po se kum po. E, tha, 500 euro i ke hangër. I ke përbi. Ku, ku, 500 euro këtë familja s'un i hajnë. Një muj dit. Tash ti, tha që të dhomin, thash se kam. U detyru me ma ngjit një tjetër. Krak, e ngjiti, mas dy jave e kum hangër apet. Edhe ato. Kur shkova, s'o dhomin, tha, ku je, ku e ke lo dhomin? Thash, vallahi, e kum përbi. Tha, pse s'po kujdesesh? Tha, do të ma prun dhomin apet që ato me ngjit. Thash, vallahi, në shule, se kum këqyra dol. Qysh me nxjerr? A dola, sa dol, na im nuk e di, po Qysh mendoj ka i që ato me të ngjit ka? Po, po. Ha? Ma kanë gjitë edhe herë tretën, trak, apet, 1500 euro, one tërë të poshtë, i qova poshtë. Tash më detyroj doktori, tha, kur ta krysh nevojën, tha, mos e kryn shule, po? tha se s'po të rri dhomi. Tha, kryje dikun në oborr, kur të jetojsh, tha që se ki dhomin, Ha? tha shkon e kryn në oborr, e këqyre gjonë, Ta lojmë pak, ta ngjesëm apet. Ha! Po më vike i natën në em, ko pe bëj men, ku a hinje, ku a dol. Apet me shti këtu. A doktor ti, po shkore, ko pe bëj 500 euro. Pash pasha zotin, doktor nuk po del dhomi a met mrena, ja po del, ja s'po del. Tha krye në shule, jem shku e kum kry n'ora, ju në shule. Po. Qysh më ka thonë, te megja, ta këqyr, S'ka. Ha, pse të megja? Mre. Dhe ishe me qit megjën ashtë. Ne ishte koj këshia. Ha. S'besoj ki, unë dhe isha po jesin dhamë mrena, pi shkrin lukthi, dhe ki ju e qetë. Ha. Një ditë, një ditë, trak një dhamë, këqyr, s'o dhomi. Asaj. E, ku më ru, thash, ku të më rrok barki, me shku, thash, s'du me shku shule. Kur a bo kanë dy të natës të më ka ko barki rrap e drejt e te dera doktorit. Tak veç ju mund, najnë. Tërte, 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 ai i shku të më po në kamera, dërk, shka pa ban, tha e më thiri kalem. Po te la dhomë. Ta lash dhomin te dera, shka po rritë me shtohë, hash mujsh me gjetë mirë, s'mujte me së bate lashe. 2000 euro, 2000 euro bonën e më. Vallahi, shumë pas ke hongër. E po, jo, jo, shumë pas ke hongër, ke pas që thojnë ruji mos ha shumë. Po, po merr me tja. Ta përbish dhomin. A e shkrin lukthi, a e qet? Ja, dhomin nuk e s'un e shkrin. E qet po thua? Po dhe? Po jo bre nem s'pe qet, s'un peshe që s'pe qet. A? Ku pesheti? Peshe, peshkaporiti. A peshkaporiti. Qora se 500 euro. A e qet a se qet tash? Mos ta kanë gjitë në një që shkrihet atë? Jo bre. Ai Atëherë, çka me bo? Ti je mjek që shyrë dur vëlloj. Ndesh ka të zëm që tash, ndesh ka... me ardhë me lypë, na Jo, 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 ndesh ka të zëm që tash, ndesh po vijure të shpia jote, ku të mbrok borke. Po, ja ty. Po, tani ti. Qysh? Po, ka me bo. Shujimi në em, tash cili, ka dalë. A pecun e krytu. Cili me thëmë budalla? Na em, pleqë në qitë punë. A? Vllazën jem. Hajtë se vllazën jeni njëjtë. Njëjtë, ha? Po. A po sheh vëlla. Ja shiko kom njëjtë. A pec jem njëjtë. Pse? Pse ky po del ma budall. Për çka? A je ma i madh nja dy vjet para meje? Po një ma i madh. E po ti je budalla i madh, po ja po po vëlla vëlla. Po më tjeta. Na em, mirupofshim koleg se kem dy bum tre. Tash tu vet kam më bo deri 20. Hajde.